Artisti i teatrit këngëtar të operas dhe baletit Xhieldo Hyseni është pallur fitues në konkursin prestigjios Aslico për këngëtarët e ri lirikë, zhvilluar nga teatri social i Komos në Itali. Në finalen që u mbaj të dielën e 8 janarit me rolin e Salastros për veprën operistike të Mozartit Flauti Magjik, ai arriti të rëmbente çmimin e parë mes shumë konkurrentëve nga vende të ndryshme të Europës. I afirmuar prej disa vitesh si artist, por edhe si solist pranë teatrit këngëtar të operas dhe baletit, nga ku ka performuar në shfaqje të rëndësishme operistike, ky konkurs shënon një kthesë të fortë në karrierën e Xhieldo Hysenit, duke i hapur shumë dyer edhe në arenën artistike ndërkombëtare. Ne ishim nga Shqipëria dhe bëm një fazë tjetër para përgatitore, dhe kalova fazën para përgatitore, fazën e parë, gjysmë finalen dhe pastaj në finale, ku aty unë fitova rolin e Zarastus nga opera Flauti Magjik, të cilin do ta performoj në 5 teatro të Lombardisë në Itali. Besoj që është rruga e mbarë për të nisur një karrierë jo vetëm në Shqipëri. Në edicionin e 74 të këtij konkursi, Shqipëria u përfaqësua nga 3 artistë të ri, të TKOB-s, Rovena Xhelili, Xhieldo Hyseni dhe Bledar Domi. Prej vitesh tashmë, Teatri i Operas dhe Baletit promovon talentet e artistëve të ri në Shqipëri dhe përtej kufive të saj.